Të dashur miqtë e kanalit me dhe sot ju përshëndes me dëshirën që t'ju gjej në shëndosh dhe mirë gjatë këtyre e ditëve të vjeshtës po thuaj. Ju përshëndes me mysafirin i cili nuk është hera e parë që e kemi sot në studio. E kemi pas edhe herave tjera, pasi që mysafiri i ftuar është një autor i 23 e veprave letrare, ndërto vepra të ndryshme me poezi për fëmijë të rritur si dhe roman. Pra, sot me mua në studio për ju dhe ne, miqtë e mi, Hajrushri Denica Kika, i cili vjen me botimet e fundit të realizuara. Për këto dhe shumë të tjera, do flasim tani së bashku. Shpresoj që kjo bisede t'ju pëlqej edhe juve. I nderuari Redenica, mirëserdhët në studion e Medvegjës sot. Mirëserdhët, faleminderit. Është nder dhe respekt i veçantë t'ju kem jo vetëm tani, por siç e dini ishit edhe më herët në prezantimin e veprave tjera. Dhe kësaj radhe vini me e veprat e fundit të botuara, poezi për fëmijë, lulet me mustaqe dhe një reze drite. I nderuari Hajrush, do të ndaleni së botuari apo do të vazhdoni edhe akoma vepra tjera? Fal Zotit, më thanë Zotit me emën të Hajrit, edhe njerë mirë, shëndetit mirë, edhe nuk do ndalë. Si ndiheni më mirë kur shkruani? Kur shkruani vargje për fëmijë apo për të rritur? Po, aty më flet zemra, shpirti më tepër te fëmia. Se për të rritur shkruaj çka dush, atë nuk është për të intereson dot. Amo te fëmia do të më bësh shumë kujdes. Atë mot na mirë se çka po shkruaj, çka po qes, se te fëmia do të më bësh kujdes më tepër se sa për të rritur. Po, atë më flet zemra, shpirti te fëmia. Janë tet vepra vetëm për fëmijë. Tet vepra për fëmijë. Nuk e përzim me tjera cene, atë çka i takojnë në fëmijë. Lulet me mustaqe. Është pra kjo, vepra për fëmijë, ka dalë me një qershor. Me një qershor, pikrisht në ditën e fëmijëve. Po, dhe atë e kom prezentuar në shkollën Gjashfishta, në ka qenë një prezantim mjafti dënjitoz. Edhe u prit mirë atë në shkollën Gjashfishta, shkollën dhe shkollat më të mëdha gati në Prishtinë, edhe e kom pas një program bukur të mirë, festiv, them asaj dite, edhe u prit shumë mirë. Është interesant, pse pikrisht lulet me mustaqe, është ndonjë poezi brenda këtij libri, po, apo thjesht një metaforë e fëmijëve që është vendosur lulet me mustaqe. Që bekon pak të rrjetë që sa ta fëmijë me lezu këtë i bërë asoj edhe u nërë për nërë prit mirë. Është prit mirë dhe është shpërnda, sigurisht që fëmijët e kanë do të të librin në bibliotekën e tyre. Asa komunë se nuk komunë e gjitha, anë e kanë, po, Tiran, Dorës, në këtu në Gjilan Kamenic, ku ju në rrethë jem ka, jem atë e për së për Prishtinë s'po flasë, në po të thujë që në disa shkolla, Në disa shkolla, vetëm se e kanë këtë librin. E kanë këtë libur, se do më të më në Gjashfisht atë dhe që bëa dhe prezentimi i këti libri, me një qershor, pasha dite dhe kom nxjerr pishtypje të madhe në librin. Do të një rastësi apo ishte e qëllimshme të jetë pikërisht data e qëllimshme shkaku që për me dal për një qershor shkaku dita fëmijëve, një qershor. Edhe kjo libër mos i ta kam fëmijëve, atëherë edhe kom pak nguta pak edhe shtëp shkruan që le të më botojnë për atë ditë që le të jetë. Po. Me, në fakt, kush është përkujdesur për realizimin e këtij libri? Po e shoh se redaktori Rahman Hyseni, lektor Vera Pelaj dhe Ballina Paqosje Albert Zuka. Po. Po. Keni bashkëpunuar me këta autor për realizimin po, e këtij po, libri. Po, patjetër se po. Në Vera Pela është një mikë jonë, gazetare Radio Televizion Kosovës, e cila në ndihmon shumë, po ajo ka bërë lektorimin, redaktor më Rahman Hyseni, edhe ko për tina ti gjem me atë, është një shtëpshkun që zotëria, por në është një dizajner shumë i mirë, edhe aty me te i bojnë bashkë dizajnën atë, edhe ka dalë në libër mjaftë e bukur. Ndërsa botimi tjetër, i cili doli tashmë në gusht të këti viti, apo jo, po, që realizuat edhe promovimin e ti, një reze drite. Pra një vepër tjetër e radhës e po këti autori, i cili thash që nuk do të ndalej së botuari dhe së shkruari, qëfar mund të na flisni për këtë libër? Po, promovimi ka qenë mjaft mirë, në Kamenice ku më bo në vendin të time atë ku jëm rritë shkollua dhe ku e në atë ben atje, edhe për ata dashta me bo prezentimin e këti libër atje, promovimin, atje, edhe për ata që reza dritë dhe porton kudo, se ku na fleta libër që dhe porton libër kudo. Edhe këtu jëm angazhu ma tepër me kjo për të rritur, porzin nuk, unë i daloj pak
nuk i përzi fort ato patriotikët veçanta këtu, për dashurit veçanta këtu, për fëmijët veçanta, do më unë, edhe vesh ka da një libër, mjaft i bukur, edhe u prit mirë nërë për nërë. Poezi kushtuar Bajram Curit. Si i keni ndarë tematikat, në fakt frimzimet ku i keni gjetur frimzimet? Datë historike, se qka ka ndohë për zërna, për patriotët tanë, për herojt tanë, asy edhe tani më rikëthen ajo datë, për me shënu një poezi, apo një esej e dishka, edhe të është marëm shamë për Bajram Curin, për anë e kanë të rëve tona, dhe më hanë që janë herojt tanë, edhe kur e shopa datë, se kur qofte lindjës, qofte vdekës se herojt nuk kanë datë vdekje, po tash u largun që datë, atëherë më rikëthen me këty, me shkru diçka për ta, me se kur ai ka dhanë gjakë, edhe ka borë diçka për ne, edhe parë gjakë të në nësot për këzën këtë liri, edhe në mbëllëm sa të pak, me qitë një trojë diçka në letër, me përkujtu dikosh që ta dinë që kosh që kemi pasë edhe nga dikon ma erë, edhe u angazhu dikosh për neve, për këtë dhanë që ndetë për këzën këtë. Ku mund t'i gjenë gjitha ata që janë t'interesuar t'i kemi në duar të veta këto libra? Keni vendosur në përndo një librari, apo mund të drejtojnë të kjo? Të mujnë më drejtu vetëm të une, apo në për biblioteka. Me marë në për biblioteka që i marë në lezuen aty ku janë. Ase, po libra shka janë me historike, dhe më anë e romanet e tu, mujnë me gjitha në për disa librari, e këtu në Prishtin të fakulteti, këtu apo të fakulteti filosofie, dikon, duka gjenë. A këto me poezia ta nuk i marën për më në shqitja, po më ta në i dalojnë. Asë edhe për ata që nuk mund të shkaj me poezi, me i quena për libraria që i shesën. Bashkëpunëtorët janë të njëjtë apo janë tjerë? Do të thotë që keni bashkëpunuar për realizimin e këti libri. Jo, janë edhe tjerë. Kush ishte redaktori këti libri? Redaktorin to... Tek një rrezë drite. Po, i kemi ta shë recenzen të shpe zë shambëll është edhe një Zenel Hajrizi. Po, Zenel Hajrizi. Po, është sociolog i... edhe doktor shkence për gazetari, Abdullah Trëshupa, profesor Abdullah Trëshupa, është një lektor shumë i fort, asë edhe faktikisht që këta kam pregadit këtë libër, edhe këta edhe që edhe prezentun në promovim në libër të tjenë Kamenic, edhe me të vërtet ka dalë një dishka jashtë të kanëshme, që se këmë frit asë vetë bashkë kështu edhe, po kur këtë bëjsh me njerë fëqeshëm, me njerë të edukatës, të kulturës, të arsimit, me ta nuk mund me ndështu. Qëfar ka në plan, Hajrushi? Pasi që këtë vetë vetëm se realizuat dy botime, po besoj që ndoshta pak një pushim vetës do t'ja lini në vitin arshëm? Apo do vazhdo një? Ska pushim. Do rëzote, vetëm armikon të asha duke fjetër. Keni diçka në një të armë të afërt? E këmë pregatit, dhe shpëthuj se më përshëndim e sigur e kam romanin, dhe një ajon që përna humbe. Një tem e qëlluat. Babaj e mërgjimtarit. Edhe me të vërtet, qaj më kalua pak se kur përshof situatën, se qka u ka ndodh me rinin tonë, me të vërtet, unë jënë premë vetë, edhe di shka do të thotë që mos të kesh për mi në apër veti, ajo veç që më ka rikësi për me bo atë roman, pak i ronë, më kalua pak, por nuk do ndalë në fund, po kom edhe me poezi shumë edhe për tri tjera muaj, qështë tani me ishte edhe në botim, po kushtet të unë ajo këto që i kemë. Po, ndoshta ekskluzive për kanalin tonë informativit veç asat, ka filluar të shkruat më herët, apo keni filluar tashmë? Para një viti. Para një viti kom filluar, aty në dorë se isha në pushime, dhe kër i pash në gjithë atë rini aty, që erdhëm për pushime, të gjithë për mërgate, po thuj se 90% mërgates, aty nuk e kesh anë e fëmine mi, atyëm dhe më tërhërqë për me bati shka për atë roman, i ranë buku shumë, është të vesh pothuj se 90% i përfunduar. 90% i përfunduar. Po, vesh... Pra ndoshta mund të pritet në fund dhe vetë, apo në fillim vetë? Po shpresoj që te i ka fundi vitit, do të dalim, po tash e që më pare, tash qysh po silën rëthona. Sigurisht, se për pos anës autorit i cili kontribon me shkrimin e ti, natyrisht që duhen edhe bashkëpunëtorë tjerë, si që është ta jemë rëndë së shmjana financiare. Gjë që e din që është gjëja më e vështirë për të siguruar, sidomos tek autorët, shkrimtarët, po e të tatatës të shkruajnë, sepse e din që ka një kosto ku gjithë lartë për të botuar një liber sot në ditët e sotme.
të i pas parasysh çmimin e lartë i cili mbi Zotran, sidomos tash këtë vitet e fundit rreth botimit librave është një kostum mjaft e lartë. Keni ndonjë ndihmës në këtë drejtim? Jo, falë zotën, vetëm fëmijët e mi që kam ndihmojnë, djetë mi. Së unë nuk kam as pension, as pag, as diçka se shtetim para 15 vite, më ka shqit fabrikën, jam i papun, edhe vetë. Po, falë zotën, fëmijët e mi ndihmojnë, dherin maksimum ato që ka ndalë bukën për i gojës fëmijëve dhe vetë, dhe shumë më bëtu një liber. Asi po i falemderoj edhe për këtë përkrasht e mi që ma lektorojnë, ma redaktojnë, ma recenzojnë librin, pas një cent heq, nuk u marrën. Sidomos Abdullah Trashupa, Zene Lajrizi, doktor Shkence, Ramon Eseni, redaktore, pa dizajnët grafike, këto nuk u marrën kur gjo, shtëpit botuse, jo, a bëgotane vetën botimin që ka e pagoj, ose edhe pak një lecim, po mbahat një lecim, kjo se këto po kushtoj. Këto po kushtojnë, lektorimet, këto po kushtojnë, apo dhe Vera Pelon, mas të arroj, shumë të tjerë, kom shoshni një rëtë furt, që ata po mështu me e thë bërë. Une nuk do të ndalëna, shka ku ja tyne që ata, qka kemë tre? Hajde, kure ke përgatit një dishka, ke bon një dishka? Ase, cilën të tash po nga dërzonë? Ase, po ka herë vetë, e kom të gashme po aki edhe nuk jem dërzonë. Se po mvjen edhe dyqysh në arandat, e po mvjen keq, mi ju thonë aty në papare, me bërë dishka, ase, po mvjen edhe shumë keq, ase. Unë ju thonë, sa, po, tregom sa të përshë, jo, veç bina ati materiale. E këtu pak, është edhe për mu një lecim shumë i madha, jo? Sigurisht. Po, kur i ki shoshnin e fort, kraht e fort, edhe fletoron. Trimi mirë me shok shumë. Edhe ne i përshëndesim nga këtu gjithë meqet tuaj të cilët ju kam përkrahur dhe në vazhdimësi përkrahen në këto votime, sepse me të vërtetë është një përkrahje jashtëzakonshme. Është një përkrahje shumë e mirë, një mbështetje, jo edhe e vogël për të realizuar librat. Çfarë kishit thënë për fund për gjithë dashamirësit e librit? Dashamirët e librit, le të ecën përpara, shkruaj, shkruaj, shkruaj. Le të largohemi dhe ne jemi një komp, pa kritika, pa skujna, pa asim, që nuk lexojmë fort, sa më afër librit, ne nuk mos bëhemi shiqus, për shka e them këto shiqus. Ku ka rritë bota demokratike, ku ka rritë në bendet zhvillim edhe të zhvilluara, edhe kanë bëhë teknologjin, dherëti ku ka rritë teknologjia t'yne, dherën hanë, ne veç i blim telefonat e tyne, i blim këtë televizorat e tyne, kompjuterat e tyne, ne veç i shqyqojnë. Pse ne dhe t'jemi shqyqus? Pse nuk lezojnë? Sakt. Do t'lezojnë, do t'ecëm për para. Mos t'i shqyqojnë më këse ka ka në rritë. Po shqyqojnë vetëm se qka ke bo. Dhe ku kem rritë. E mos bom i shqyqus si në stadion futbolistik, ka të kushpe e gollë. Këtu kisha me përfëndu me këta, se ka kjo teme gjatë, kjo pyjtje jo dhe është teme gjatë, asë po besaj që është një mesaj qëtë. Ju falimderi që gjithët kohë t'jeni këtu prapë në neve dhe sërish do t'jeni me neve dhe në botimin e veprave tjera, sidomos tashmë vetëm se ju e theksuat për kanalin tonë informativ me dveqës sotë, për gjitha ta që në ndjekin për mes këti kanali, që së shpeti pritët edhe romani ringa ju, dhe natyrisht që do t'jemi me ju në promovimin e librit tuaj. Por edhe një diçka deshte për fund, pritët keni planifikuar që këto vepra tuaj e ti promovoni edhe diku tjetër për pas në qytetin tuaj të lindjes ku jetoni. U pa tjetër se pa. Do t'ket edhe promovime tjera, sepse ndoshta shumica e atyre dashamirësve të librit, lexuesve të rregullt, sidomos fëmijët, ndoshta nuk kanë arritur edhe t'jenë aty prezent, mund të ofroheni edhe në përqytet e tjera, të bëni edhe promovime tjera. Ose kjo një ëndër është dekryut. Do thotë mund të ketë diçka. Fa tjetër se po, si për të kisha më të si është nesër të të bajan. Sepse është një lajmë i mirë për gjitha ta që lexojnë shkrimet tuaja, sidomos më të vegjëlit, të cilët me shumë ëndje dhe dashuri lexojnë vargjet tuaja për fëmijë. Falënderojmë edhe Fakultetin Filozofik, Profesor Shamot, që punaj Fakultetin e Prishtinë që punaj jep, pa parë, sallat punaj qonë, biblioteka punaj merë, po kushton edhe të duhet me paguhet, dikon rrët 100 euro më të gaboj, ase tash për neve pak 100 euro më daja, ku këndon se për botaj 100 libra,
Asi ka 50, 500 vjet po më lezojnë. Asi ai po na merr atë 500 vjet dhe po na merr e librat e 500 vjet atë tash pak pak që to duhet më rishiqur si to sana që shto edhe shteti se jo vesh sidomos pak neve kryuze me na ndihmun sa do pak me jesë në përbara se na nuk ka ndalje të na. Ndova, ndoshta, jo do të kishit dëshirë të lezojnë. Po nuk u problem atë dhe unë po më do të me ndru syze. Të dashur shikues, do mundohem të interpretoj një poezi të bukur nga autori Hajrush Redenica Kika, i cili nda o këtu me ne dhe për ju miqtë nini, poezi, në fakt, veprën e ti një rezi drite, pra vepër për të rritur me poezi. Biseduam rreth këti libri, diskutuam paka shumë rreth realizimit të këti libri dhe tani kam përcin që të ndaj këtu për ju miqtë mi poezi në lulja e libri. Është poezi faqe 12 nga Po kjo vepër një rezi drite. Do mundohem që në pika të shkurtra ashtu atë sa ka mundësi të interpretoj para jush dhe të sjellë gjithë atë mesazhin që vetë autori ka dashur t'i japë kësaj poezie. Lulja e libri. Jemi një ashtu gjasojmë, ashtu si një libër me shumë fletë. Është një lule që ka ca fletë. Shumë lexues e shfletojnë, shumë blet mua më vizitojnë. E mrekullueshme. Kur shfleton librin, shumë nga i më sanë. Kur viziton e lullet, aromën e tyre shion. Fletet e librit, edhe ato të lulleve, kur i shfletojnë, fishklim të bukur, ata lirojnë. Flet më flet, gjdo varga të aty pushan, gjdo flet e luleje, në jap bukurin e saj. Kur lulen e fundit, puhizën e pranverës e ma kujtan, librin e nëndor kur e marë, e mërzin e qobanit e ma kujtan, fladin e erës kur shian, zemrën time e shëroj. Pra një poezi shumë e bukur, Lulja e Libri. Çfarë mund të na thuani për këtë poezi, Lulja e Libri, në pika të shkurtra? E keni bërë një përshkrim të jashtëzakonshëm të librit me lulen, të lexuesit me bletën. Edhe ngjason. Edhe ngjason. Libri me po. Çdo fletë e librit ka një fishtim vogël kur e hap. Po edhe fleta e lulës, ajo lëshon një aromë. Po. Edhe libri këtu kur e lexon, dishka të gjenë. Dishka të gjenë. Si kur të fleta lullës, ato në gjasoj njëna me tjetër. Ase, po bleta kore viziton lullën, ajo lëshon një fishklim. Po edhe fleta për lërgojte lëshon një fishklim, adem, edhe do mohon gjasoj njëna me tjetër. Edhe lullja dhe libri janë dy motra apo dy vlazër njëni me tjetër, të cilët janë banda. Jemi një ashtu gjasojmë, ashtu si që është edhe filluar dhe vargu i parë. Interuari Hajrush, a që ishin minutat tonë për sot? Ne ju falenderojmë edhe njëherë nga zemra që gjetët kohë për të qenë këtu me ne, për të ndarë, për shikuesit tanë dhe gjitha ta që në shikojnë për mes valve të medvegja. Sot, botimet e juaj të fundit ju presim dhe ju mirë presim e botimet e radhës. Faleminderit, ishte e kënaqësi ime, sepse kur di këtu më të vërtetë gjej një grosi shpirtërore të në televizion e juar, një televizion mjaft i shiqum, një televizion mjaft i cili ja vlen me pas një ngritje alo më të madhe se bollosh e ngritur në kon, ja vlen me pas një ngritje më të madhe se është për një region, për një region, nuk është vetëm për një marshamë në fushë Kosova apo në diçka, po është në krahinë e cila më të vërtetë po zhdukon popullata, po zhdukon ajo pjesë atje, e kjo që këtë televizion jo është të bërë një punë, jashtë të kënë është madhe, edhe për ata vje këtë me knarësit madhe, nuk hezitaj parë. Falënderit të njërë. Falënderit. Të dashur me që ishte pra kjoj misafiri jonë për sot, inderuari Hajrush Redenica Kika, autori 23 veprave letrare. Ne ju falënderojmë juve që ishit me ne miqtë e mi, dhe në takimi do tjetër mirëveqit.